Presidenti i Republikës Lir Meta ka refuzuar të firmosë pro marrveshjes për, për menaxhimin e parkut kombëtar të Butrintit. Kryetari i shtetit ja ka kthyer për rishqyrtim parlamentit, duke arsyetuar se kjo marrveshje shkel kushtutën. Cionon Konventën e Parisit e nuk është në harmonim me parimet e mbrojtura nga UNESCO. Në arsyetimin e dekretit Presidenti Meta kritikon qeverinë dhe parlamentin, duke theksuar se nuk mundet që një subjekt privat të ketë shumicën vendi Marse në menaxhimin e një prej pasurive kulturore më të rrallëse të vendit. E për të mbështetu këtë argument, kreu i shtetit shfrytëzoi edhe parashikimet e Konventës së Trashëgimisë Botërore të Parisit, duke goditur kështu marrëveshjen për menaxhimin e putrintit. Sipas parashikimeve të vet Konventës së gjithë përgjegjësia e administrimit të pasurive që përbëjnë trashëgimi kulturore, nuk mund të kaloj kurse si në një organizëm shoqëror siç janë OFT, por ajo ngelet përgjegjësia e shtetit pal që kanë nënshkruar Konventën ndërkohë që në asnjë rast nuk parashikohet që këto fondacione të kenë të drejta administrimi me të gjitha tagrat të një pasurie të paluajshme me vlerë të tillë si parku kombëtar i Butrintit. Nga nga tjetër, presidenti u Republikës, Meta, i ka bërë thirja parlamentit, jo vetëm që të miratoj dekretin presidencial, por edhe të ngrej një komision të posaqon për butrintin. Kuvëndi Shqipëris duhet të miratoj dekretin e presidentit dhe të vlerësoj sugjerimin për ngritin një një komisionit të posaqën parlamentar, i cili të ofroj brezave që vinë zidhjen më të mirë për parkun në komtar të butrintit. Vendimi e presidentit Republika Silermeta për të këthyre për rrish shurtim, marveshjen për menagjimin e parkut të komtar të butrintit, vjen pas tirje së partiz demokratike, që a i mosta fërmosta këtë marveshja.